Tre persona duke përfshirë një fëmiu shpëtuan sot nga rënojat në provincën jugore Hatay të Turqisë më shumë se 296 orë pasi i pari nga dy tërmetet e një pasnjëshme goditi rajonin. Ndërsa fëmia i cili u dërgua në spital pas disa orëve ndëroi jetë. Shtatëmbëdhjetë vjeçari Taha Erdem dhe familia e tij ishin në gjumë të thellë kur tërmeti me magnitud 7.8 goditi qytetin e tyre Adiyaman. Ndërtesa u shem për më pak se 10 sekonda pas goditjes së tërmetit, thot ai. I ngujuar në rënoja dhe derisa çatia po binte drejt tij, Taha kishte nxjerr celularin për të regjistruar një mesazh lamtumire. Mendoj se kjo është videoja e fundit që do ta xhiroj ndonjëherë për ju. Vdekja, miqtemi, vjen në një kohë kur njeriu nuk e pret atë. Mirëpo, Taha u shpëtua 2 orë më vonë dhe u dërgua në shtëpinë e një antari të familjes. 10 orë më vonë, të gjithë antarët e familjes së tij u shpëtuan nga përpjekjet e shpëtimit, të udhëhequra nga vendasit e asaj zone. Bota ishte imja në atë moment, unë nuk kam asgjë, por kam fëmijët e mi. Ekipet e kërkim shpëtimit nxorën të mbijetuarit nga rënoja të një ndërtese të shembur në rrethin e Antakjas, në një tjetër shpëtim të mrekullueshëm në ditën e 12 pas tërmetit. Tërmetet prekën një zonë të gjerë në 11 provinca në Turqi, ku jetojnë më shumë se 13 milion njerëz. Deri më tani, në Turqi mbi 39.000 njerëz kanë vdekur, ndërsa në Siri 3.688.